Megjithatë është diçka që mund dhe duhet bërë. Tani problemi që kam unë është që, domethënë, në Shqipëri aktualisht mortaliteti është diku te 20 ca pacient, mos gaboj. Po. Kështu që domethënë nuk dua të besoj që mortaliteti është shumë i lartë në Shqipëri, por domethënë nuk mund të ketë 400 raste në Shqipëri, duhet të ketë paktën mbi 1000, duhet të jetë diku atje 1000, 2000 të paktën. Thjesht mbështetur nga mortaliteti. Kështu që aty doja ta nxjerr edhe un llafin e asaj telefonatës së 127, pra nëse domethënë ne mund të gjejmë aq raste sa kërkojmë. Domethënë kjo është përgjigja e kësaj. Atë doktor, unë e di që ju keni mund të them dhe unë mendimin tim në këtë diskutim? Po, patjetër, patjetër. Mos kërkoni leje fundit, po, lutem. Atëherë, unë tentoj më tepër të besoj dhe jam më tepër i linjave zyrtare, do natyrisht teoritë konspirative gjithmonë do të ekzistojnë, aq më tepër kur janë probleme të reja shëndetësore si ky COVID-19-s, dhe teoritë konspirative nuk kanë qenë të pakta. Nuk është teori konspirative, kjo është edhe në Amerikë kur neve kemi 5000 të sëmurë, ne jemi të koshien që ka shumë të efë. Unë ju respektova në mendimin tuaj, të lutem të baroj, den pasaj mund të debatojmë. Pra, teoritë konspirative e kanë shëqëruar që nga fillimi dhe epidemin nga COVID-19 dhe ka patur teoritë shumëta. Unë i besoj më tepër teorive të cilat janë ato zyrtaret, dhjetë që 21 rastet e para u raportuan në 31 vjetor, rasti i parë në Itali, dy rastet e para në Itali u raportuan në 31 janar, dhe unë, duke qenë se kjo është sëmundje dhe një problem shëndetësor që ka marrë shumë vëmendje, nuk besoj se do të kishin patur këto shpërthime në Itali dhe nuk do të ishin konstatuar nga Instituto Superiore di Sanità, që është nga organizatat lider në botë për problemet e epidemiologjisë dhe të kontrolit sëmundjeve infektive. Pra, unë do të thoja që më tepër se sa të zhbirilojmë teoritë konspirative, bëjmë mirë që të pak të ne si specialistë të fokusohemi tek problemet praktike të cilat... Pse e konsideroni